Se që u për veti, i kom një dikun në 65 Ramazan, e pi që më bo operacion në këtë Ramazanin, s'muj me një a kom që e bëllë, pa më parasysh, dikush e ma ma shumë, dikush e ma ma, veç se cili e ka një Zot, edhe të është, edhe ramë, gjithë, thujnë një Zot është. Çfarë mendimi ki për rinin që s'po respektojnë fenë islame? Jo, një sasi e madhe e respekton. Po një sasi tjetër, se tash i kije të lifarongi, pa mor parasysh, mbush ose. Ko edhe më shumë, dikush më shko që është në dyrt, të moshmit janë që nuk e respektojnë, po ata që së që u për veti, i kom një dikun në 65 Ramazan, 65. E pi që më bo operacion që më kom pa qef në këtë Ramazanin, s'muj me një a kom që e bëllë. Po, për këta që nuk pedojnë më fenë islame, ka ndryshu. Që feja islame, si mbas dëshirës është. Pa më parasysh, dikush e ma ma shumë, dikush e ma ma, veç se cili e ka një Zot. Pa më parasysh, çfarë nacionaliteti ka, që edhe serbë, edhe shqiptar, edhe turq, edhe ramë, gjithë, thujnë një Zot është. Si për mu, si për ata, si për rini, si për blogun, si për gjitha janë njësaj, për një, një Zot e kemi, shumë Zota nuk kemi. Tjetër, për diçka. Çfarë mendimi ki për rinin që pëlqojnë Kosovën? A, për rini. Po gjithë konë se sa është i ndol vizat, ka që me shku të vllavi, ka që me shku të tizja, ka që me shku të nonat, të baba, të afërmit e vetë. Po, po parasysh. Faleminderit shumë. Me që një gjo diçka, me bashkon një gjo është e tjetër sen është. Unë se di e kom bo e qoshtja e Kosovës. Qysh është ka shka në hesapi. Nëse kthehen qata opozita e përparme që konë, kthehet për 190 shkollë apet ku konë. Nëse na shkon Ujmoni edhe shkon të Ripqa, sikur në kur t'janë nuk njeriu të zemrën, shkllap dhe ja jek, a më të mërë në. Mendon që nëse bëhet opozita jep Trepçën? Po ajo 100%. Pse po ti? Se për 100% se ata më të kanë shit. Mos më babo, mos më me pa dhonë fillim nuk isha luftët e qëto. Po Trepça. E ti po thu që Albin Kurti është ma i miri. Po shka, njëherë për njëherë o ma i vendostë. Për popullët të punu që tash. Pa mor parasysh, se do t'yve në një përë. Allah më jepë një 20 ditë në 81 në këmë qenë në burg me to. E di çka kemi ikë. Dhe që ai mu shit për si këta për gjipat vetë, po të tregoj që nuk shitet. Ai mendon për popull. Se tash ti po thujnë edhe tjerë, po thujnë kush ko. Sen ma rëndë se më të përzi, për shembull, mu më përzi e ku e kam grun për shembull, ku e kam çikën, ku e kam fëmin, mu më përzi dikush, po kjo u qillu e i din gjonat, këtë i din gjonat, pa morë parasysh i din gjonat dhe nuk kena dhe në heq. E se cili dhe të mirët me të amilit e vita që është. Veç një herë për një herë, jo që e një që aty ku kom rejt. Edhe në rast, në farast e kemi pasë atje në minierë, në kam pas mytë një dyshë të punës, e konë me vizitu që aty ku pas, pas më më vizitu me ta. Veç qyre njeri ma salën, njeri ma jaftë dhe njeri ma i zyti, as nuk ekziston, as kom ekzistu mua. Faleminderit shumë për. E mirë po, shumë e një e rritë. Kalo mirë. E kalo shumë mirë.